Ema, të përshëndesin, jemi sërish së bashku në këtë transmetim të drejt për drejt. Ndërkohë që kolegja është gati në këto momente, Ema, të përshëndes? Po, përshëndetje. Jemi sërish së bashku në të transmetim të drejt për drejt. Po, ndryshe nga herët e tjera, në fakt, unë kam afër meje një prej infermierëve i cili në fakt është aty në vijën e parë pranë spitalit infektiv duke punuar prej më shumë se një muaj duke u kujdesur për pacientët me COVID-19. Është Saimir Hita, i cili do të ndaj detaje nga një ditë në spitalin infektiv me të sëmurët me COVID-19. Saimir, përshëndetje. Faleminderit që pranuat ftesën. Nga të tregosh si është një ditë e zakonshme që prej një muaj tashmë kur ju kujdeseni në vijën e parë me të sëmurët me COVID-19? Dita marrim turnin, marrim pacientët në dorëzim, bëjmë veshjen në mënyrë më strikte, edhe sterile të mundshme, futemi brenda edhe vazhdojmë me pacientët. Derisa në një moment të dytë shikojmë të arsyeshme që dalim për jashtë dhe ndrohemi me kolegun tjetër, edhe mundohemi që të zhvishemi në mënyrë më korrekte. Se normalisht është shumë delikate, të paktën zhveshja. Shtaj përket zhveshjes. Siç e heq ashtu duhet ta zhvesh. Përsa i përket orareve, duke qenë se jemi ndoshta në një situatë të jashtëzakonshme, është rritur puna juaj, keni punuar me orare të zgjatura? Për fat mirë për momentin vazhdojmë akoma njësoj, 40 orë në javë, 8 orash. Më tregon një moment të vështirë gjatë kësaj punës tënde prej më shumë se një muaj. Me thënë vërtetën, ne kemi gjithë kohës të vështirë punë, po në këtë muaj na u bë më shumë, po themi, mediatike. Ne gjithmonë të vështirë kemi pas punën, sepse është reanimacionit smundjeve infektive, kemi trajtuar të gjitha diagnozat e mundshme që janë, edhe ato që ndonjëherë shkojnë në mendje. Tani ti je çdo ditë duke u kujdesur me pacient të prekur me COVID-19. Sigurisht mbas punës ti ke një familje, shkon atje në shtëpi. Ka pasur ndonjëherë frikë, je ndjer ndonjëherë i frikësuar pasi ke lënë punën? Ka pasur ndonjë moment paniku gjatë kësaj kohe për ty? Me thënë vërtetën, në momentet e para isha shumë i stepur, nuk e dija do të ngjisja shkallra apo jo, por që mundohesha si që të hiqja rrobat jashtë, gjitha, edhe futesha me shumë kujdes, mbaja distancën e njëri tjetrin, edhe pse e kam tim bir shumë të vogël, Ajdinin, edhe por që u bë tash, u bë rutinë, edhe po jetojmë me këtë gjë. Është dashur të mbash distancë nga djali jot i vogël? Në fillim jo që mbaja distancë, por mundoja si që të rija larg, do të gjeja një kompromis me atë, por shumë i vogël edhe ngjitet. Të paktën është i shkurtër edhe s'ma arrin larg. Më ruajm një farë distance edhe nga puna e moshës. Por që shumë momentet e para. Tani sikur po bashkëjetojmë me këtë gjë. Ndalemi pak te të smurët. Që është realisht e frikshme. Ndalemi pak te të smurët brenda në spital. Ti ke qenë ndoshta çdo ditë më pranë tyre, sesa ndoshta edhe vetë mjekët. Ka pasur ndonjë prej pacientëve i cili ty të ka prekur veçanërisht nga të tjerët? Ka qenë ndonjë rast? Në fakt neve brenda në reanimacion jemi ekip mjekë reanimator, anestezist, domethënë, mjekë të reanimator të anestezist, me infermierët tanë, që i kemi tëra femra aty, vetëm një të shumë kemi. Për fat të mirë edhe patjetër kanë lënë shenja tek neve, kanë lënë shenja. Kanë lënë shenja psikologjikisht kanë lënë. Kanë pas ato problemet e tyre që dihen tashmë. Kanë humbur dhe jetën. Sigurisht, duhet ndalem pak tek pjesa e personave që kanë humbur jetën. Kemi pasur të paktën 24 humbje jete në spitalin infektiv. Ndoshta ka rastisur ti ndonjë pranë tyre në një moment të caktuar? Unë për fat mirë nuk kam qenë prezent, nuk ka koinciduar, paktën mua nuk ka koinciduar ato momente. Me pjesën tjetër më ka koinciduar, por me këtë pjesë jo, edhe ndihem çik mirë nga ana psikologjike, po themi. Duke parë që shokët e mi, shoqet e mia, kolegët e mia, që janë shumë kurajoze, duhet të them, edhe pse janë shumë të reja në moshë, po janë shumë profesioniste, edhe janë psikologjikisht janë shumë të rënduara. Gjithë neve jemi, por që
po jetojmë me këtë gjë, çfarë bëjmë? Ne tashmë e dim që janë pacientë të cilët nuk mund të kenë afër familjarët e tyre dhe njerëzit e tyre më të dashur, dhe kjo sigurisht mund të ketë ndikuar dhe në gjendjen e tyre psikologjike. E kanë shfaqur ata me ju këtë gjë? Mungesën e të dashurve të tyre? Kanë kërkuar familjarët e tyre, kemi thënë që mund të komunikoni me ne, për çdo gjë na keni ne prezent, 24 orë 24, gjithë neve bashkë si ekip, edhe janë stabilizuar me situatën, domethënë janë përshtatur me situatën e tyre të rëndë normalisht. Aktualisht në momentet që ne flasim, si paraqitet gjendja e pacientëve pranë spitalit infektiv? Unë flas për reanimacionin gjithmonë, jo për spitalin infektiv. Spitali infektiv është shumë i madh. Kemi 3 kate, urgjencë, reanimacion. Në reanimacion gjithmonë 90% e rasteve në tërë botën, çfarë do lloj reanimacioni, terapi intensive flasim gjithmonë, se ka dhe pre, ka dhe post. Para dhe mbas. Tek ne janë 90% janë me vështirësi frymare shumë, nuk orientohen, kanë shumë probleme dhe kanë shumë të vështirë, si më thënë, vazhdimsinë për të jetuar. Dhe prandaj ndodhemi dhe neve aty, të profesionistë për atë punë. Kush ka qenë mosha më e re që ka hyrë në dyert e reanimacionit? Mosha më e re për sa i përket personave të shtruar? Mosha, mos gaboj, 43, 42, nuk e mbaj më, 49, ka qenë. Por që ka qenë një ditë që unë ka qenë punë pushimi, domethënë erdha në turn, pastaj të nesër isha pushim, pastaj nuk e gjeta më në reanimacion. Nuk isha më në plan. Mirë qënë se bisedës toni erdhi fundi, mund bëjmë një apel për qytetarët për sa i përket kësaj situate, dhe ndoshta edhe për t'ju lehtësuar juve vetë punën pranë spitalit infektiv. Keni ju një apel për gjithë qytetarët në këtë ditë të vështira? Po patjetër, kam një apel. Apeli është që të bëjmë shumë kujdes gjithë, mos të dyndemi kështu si kur jemi në xhungël, sepse kemi të bëjmë një diçka të padushme, që mund edhe të iki nesër, mund edhe të mos iki. Edhe nuk e dim se si do na shkojë halli pastaj. Ne do bëjmë të pamundurën, por edhe juve bëni të pamundurën. Falenderoj shumë për këtë intervjuë. Samena, përshëndesim edhe në zotrin ndërkohë. Ishim pra me Infermierin Saimir Hita, i cili për më shumë se një muaj ka qenë në vijën e parë pranë spitalit infektiv dhe në vendin më të vështirë, pra në reanimacion, ku ka trajtuar personat me komplikacionet më të shumta për sa i përket COVID-19. Në fakt, intervista ime ishte më tepër për të parë përjetimet, ndoshta edhe më tepër personale të një stafi mjekësor i cili kujdeset për më shumë se një muaj pranë pacientëve të cilët në fakt janë me COVID-19, por sigurisht kanë edhe pasiguritë e tyre mjekët, sepse nuk kanë qenë të pakta rastet kur vetë mjekët janë infektuar pra nga ky infekcion. Megjithatë, intervista ju e pat vetë pra përjetimet dolën vetë nga një person i cili është çdo ditë në vijën e parë për të kujdesur për ta dhe ndoshta me orë edhe më të zgjatura. Të kuptoj, Mirima, unë të falenderoj për këto komunikim të drejtë për drejtë dhe mbi të gjitha për intervistën e realizuar. Faleminderit edhe juve.